Dëbora ka zbardhur pothuajse të gjithë vendin dhe si rallëher edhe bregdetin e jugut. Vlora dhe fshatrat e saj janë zgjuar këtë të premte në petkun e bardhë të borës. Në parkun kombëtar të Llogaras, bora ka arritur në disa centimetra dhe veç bukurisë ka krijuar vështirësi në qarkullimin e automjeteve. Tre borë pastruese dhe një fadrom po punojnë intensivisht në Llogara për pastrimin e rrugës. Autoriteti rrugor shqiptar ka bërë apel për drejtuesit e automjeteve që të qarkullojnë të paisur me zinxhir në Llogara. Po si rallëherë, rreshtet e borës kanë zbritur deri në bregdetin e Dhërmis dhe Palasës. Po ashtu, bora ka nisur të shtrojë edhe në Sarandë, duke zbardhur qytetin ku mbizotëron bluja e detit jon. Nga flokët e borës, është zbardhur këtë të premte edhe qyteti i Gurt i Gjirokastrës, ndërkohë në zonat malore, trashësia e borës ka arritur në disa centimetra.